Dritën mori fatkeqësia, gojën mori qeveria. Dritën mori fatkeqësia, gojën mori qeveria. Të verbërit bashkë me persona të tjerë me aftësi të kufizuara nga i gjithë vendi kanë protestuar për 2 orë para parlamentit për t'i bërë thirrje qeverisë që të përmbush premtimet e pambajtura. Kreu i shoqatës së të verbërve Sinan Tafaj tha se qeveria duhet të rrisë në masën 10% pagesën e paaftësisë, si dhe t'i kthej borxhin kësaj shtrese. Asgjë nuk kanë bërë. Asnjë premtim nuk është mbajtur. Me gjithë premtimet që morëm, ne pagesat tona nga 2009 për 8 vjet kanë zero rritje. Atë ne duam që qeveria të marrë konsiderat një rritje në masën 10%. Tafaj lëshoi akuzat të forta edhe për përfaqësimin që po i bëhet personave me aftësi të kufizuara. Fatkeqësia na ka marrë dritën. Po zërin na ka marrë qeveria dhe na ka marrë me ligj. Ne nuk jemi përfaqësues në Këshillin Dikastorial të qeverisë. Sepse qeveria me ligj ka marrë të drejtën të caktojë vetë përfaqësuesit se kush do të jetë. Dhe atë që morë përfaqësues i dha poshtë shtetëror. Ata që kanë marrë vështirë për të drejtojnë para pligjekët, pa diskutim që jam njoshur nga qeveria, dhe kanë e gjurdor nga drejtat që përfaqësojnë. Protesta e të verbërve është mbështetur edhe nga analisti Fatos Lubonja. Kemi 25 vjet që fiton e keqja në këtë vend. Nuk është se mund t'ju jap në një shpresë të madhe këtu në një kohë kur vendi është në një dëshpërim të madh në përgjithësi, po protesta juaj, protesta e njerëzve më të brisht, si thuash, të kësaj shoqërie është denoncimi më i madh për politikën. Në rast se qeveria nuk do t'i plotësojë kërkesat e tyre, të verbërit paralajmëruan se do të bojkotojnë edhe zgjedhjet.